Ngjela, SPAK mund ta çojë vendin në qeveri teknike, gjithë krerët e politikës rrezikojnë burgun, presidenti në krye të listës. Avokati Spartak Ngjela ka paralajmëruar se vendi mund të shkojë në qeveri teknike pas nisjes së reprezalis nga SPAK. Sipas tij, të gjithë krerët e politikës rrezikojnë të merren të pandehur, para ose pas zgjedhjeve, dhe do të lindë nevoja për qeveri teknike. Ngjela theksoi se hetimi i figurave të larta politike dhe krijimi i qeverisë teknike po kërkohet me ngulëm nga ndërkombëtarët. Madje sipas tij dhe vetë kushtetuta jon e përcaktojnë qymenisjen e hetimeve ndaj drejtuesve qeveritar. Menjëherë vendi kalon në qeveri teknike. Gjithsesi Ngjela tha se gjithçka varet nga SPAK, i cili është në mbikëqyrjen amerikanëve. Një informacion që më ka ardhur mua thotë që ndërkombëtarët do të kërkojnë qeveri teknike. Do ta kërkojnë para apo pas zgjedhjeve nuk dihet tamam, nëse fillon me forcë reforma antikorrupsion. Këta janë të gjithë nën akt akuzë, sepse këtë e thotë kushtetuta. Pra nëse do të funksionoj SPAK-u, këta nuk e kanë zgjedhje, por SPAK-un nuk e drejtojmë ne. Gjithsesi analiza ime për qeverinë teknike është kjo, që fakti që këta nuk do të jenë në zgjedhje sepse do të jetë nën hetim, atëherë duhet qeveri teknike. Gjithçka varet nga SPAK, pra nga puna e byros kombëtare të hetimit, e cila deri më tani nuk ka shenja, deklaroi Ngjela gjatë një interviste. Avokati shtoi më tej se kushtetuta jonë është e vetmja që quhet kushtetuta antikorrupsion, prandaj janë shqetësuar dhe janë në alarm, ama ne duhet të presim lëndën e parë nga ndërkombëtarët. Sa ka që a i tha se Amerika mund të ketë cilë në Shqipëri 32 hetues, gjithsesi edhe pse akoma nuk ka shenja zyrtare. Ngjela shpjegoj se me ardhjen e hetuesve, krijimi i BKH është i afërt dhe hetimit nuk do t'i shpëtoj as një politikan dhe sërish do t'jetë nevoja për qeveri teknike. Thuhet se kanë ardhur 32 hetues, duhet të kemi parasysh këtu se ligji ynë të konsideron edhe ata me nën shtetësi shqiptare, dhe nëse kanë ardhur ata 30 hetues do të thotë që BKH është në prag funksionimi dhe kjo tregon që ndërkombëtarët presin qeverinë teknike. Ndërhyrja ndërkombëtarëve nuk do të jetë destabilitet, siç flitet, por mund të sjellë stabilitet në politikë. Por mund të ndodhë edhe kjo që hetimi të filloj pas zgjedhjeve dhe sepse është e sigur që asnjë qeveritar nuk do i shpëtoj hetimit, sqaroi ai. Sipas avokatit, me nisjen e punës nga BKH më i rrezikuari është presidenti i vendit Ilir Meta, prandaj është më i shqetësuari dhe ndërmerr veprime pa kontroll. Ngjela tha se me nisjen e hetimeve të gjithë politikanët do të konsiderohen si të fajshëm për aq kohë sa ata nuk mund të justifikojnë pasuritë. Në rastin konkret, Meta më shumë se gjithë të tjerët nuk mund të justifikoj burimin e pronave dhe pasurive që ka krijuar përmes pushtetit. Si do të justifikoj Meta pronat me rrogë shtetërore? Se ky as nuk ka familje të madhe që të thuash ja kanë pas konfiskuar për komunizmin, sepse janë familje që vinë nga komunist, janë antipron. Nuk kanë pasur as një hektar, pra çështja është se me Metën në krye të gjithë do të kalojnë në gjykimin e pronës që nuk e kanë aq të thjeshtë sa gjyqtarët, sepse e kanë me akuzë. Prandaj është dhe i shqetësuar. Unë do të thosha që zotri nuk preuzomohesh si pafajshëm, përderisa nuk justifikon pronën. Pasi kushtetuta e ka që preuzomohesh i fajshëm deri në momentin që justifikon burimin e pasurisë, tha Ngjela. I pyetur për deklaratat e fundit të presidentit për rrëzimin e qeverive dhe veprimeve që ai po bën si kryetar opozite, Ngjela tha se Meta del bluf pasi Basha nuk i dorëzon këto herë drejtimin opozitës dhe derisa të vinë zgjedhjet e ardhshme nuk do të ketë mundësi, sepse do të jetë nën hetim dhe i akuzuar për korrupsion. Nuk ma merr mendja se Partia Demokratike do marri Metën si kryetar, prandaj ai del bluf me tendencat për të marrë drejtimin opozitës. Çështja është kë frikson, ai kërkon të tremb ndërkombëtarët. Por kjo nuk mund të ndodhë, si mund të interesojë ndërkombëtarëve se çfarë bën një opozit. Ne jemi në demokraci, opozita s'ka ç'a bën, duhet vetëm të pres 4 vjet që të bëjë zgjedhjet e reja. Por në këto 4 vjet